Un se dija la kush me konflen, po të ka zë. Po më duke që në sonë të jam betë, e jetë o jetë. Oj, non. Sonë të jam betë, e jetë o jetë. So gani ja sonë të? Po vjen qëto, hajtë e flejtë. Yeah, let's sing. Oh, just kërë sing, se thanë që i ka po du me fjetë, po të me fjeta. Apo? Po më duke të pengu në gjëna. Qa që të rrimë bojë ma betë? Këtë botën e natës është të në shplajnë, era po është bërri pak ma shumë. Edhe sonte ta bom bajat. Edhe sonte e botë mërtë. Kështu të ja, gjuje kështë e kopë. Kjo edhe që të gjuje, është të e gjujtë gripin kështë e kopë. A ka mësit që ci, a vjen këtu mes neve? Jo. Shkova në banjo, jem stuk po më duke, se u mita vesh në banjo tonë. Bashdo. Jo, për dishka tjetër ka shtu shku e vesh, së më t'kallë dhej. Shku shkullu. Jo, për dishka tjetër. Po që kemë bati ma shumë vlasë, po këptoj. Shka së bët njëre në banjo. E, t'ka, se sa. Shumë keshi, po. Në ka dhësh bëk në ashe më rrësh. Shka është rrëna? Shko e zlej, čau! Never! Nuk bi preje provokinjë, dhe ta skujtëne. Ja, ja. Ju bërë këte me këta këpë. Ure, se në një gërë e gërë. Ua, ishte ndihën sa të juaj, a nuk i besa. Alo, se ndihën sa të juaj. Jëse tukët masë në kështë e urtë, jam shopë tani. Mikrofona.